Që thjesht merret një mirësi dhe kaq, është thjesht proces. Po ç'ne, deri tash bune sherr me njonin, me tjetrin, me të gjithë, tash u bune mirë, fjalë e vërtetë, ç'ne. Më kupton? Do prap situatë. Jo, nuk dua situatë. Po ç'a do? Po çka, ç'ke për që thua? Mirë, gëzuar. Po kështu po dua unë, kështu më pëlqen. Tash gëzuar bek, kështu të pëlqen ty. Një dolli për ty prapë. Tash u more ti me mua apo unë me ty? Jo, ti u more me mua. Pse? Ke kaq ditë që tenton të merresh me mua. Urdhëro? Ke kaq ditë që tenton të merresh me mua. Të merrem me ty unë? Po. S'kam pse. Te krevati merr dhe ti, s'të unë. If you remember. Unë atë punë kam, do vi tek të gjithë. A, ti pas ke atë punë, ti do vish tek të gjithë ne tjerë, do më thënë kena punë tjera. Po ç'do bëj unë këtu, do merrem me veten? Ti do vish tek të gjithë, do merresh me të gjithë ne, ne tjerë s'do merremi me ty. Ha? Me rregull treshi, kështu? Kështu i bie? Po varet Do të të marrim le. Që se unë arrita marr. Je diva ti. Ke ke marrë, ke marrë rolin e divës, edhe nuk merremi dot me ty ne. Ne divat, ish divat. Nuk arrin dot. Ex divat. Oh my God. E di ma theve zemrën. Nuk arrin dot? A ma ngri dollin që të të arri? Jam div. Ma ngri dhe një dolli tjetër, të lutem. Mbaroj të si. Të lutem. Po ta sjelli birra pije tjetër, si e do? Si e do? Të mbaroj koha. Si e do birrën tjetër? Mua mbaron koha. E shohim sa mbaron koha mu, Rrushi. Kujtohesh gjithmonë në fund ti, ta kam thënë. Nuk kujtohem fare. Ti gjithmonë kujtohesh në fund. S'kujtohem fare në fund, unë, pa merak. Të mira.